Kosova është pajtu që për serbet e Kosovës të gjendet një mekanizëm bashkëpunimi ndërkomunal, kulturor, arsimor, shëndetësor, ku ta dijon. Në rregull jemi. Por si do duket ai asociacion? Nuk është definuar sepse versioni i tij purë serb, monoetnik serb dhe në shtat të Republikës brenda Kosovës është rrëzu nga gjykata kushtetuese në Kosovë. Tash duke qenë se ai version është rrëzu, nuk vlen më ai version. Tash kemi mbet me idenë se duhet gjendet një mekanizëm. Ai mekanizëm nuk mundemi ne të flasim për asociacionin si superrepublikë brenda Republikës Kosovës, duke mos e ditur si do jetë. As farë strukturë do ketë, as si do organizohet politikisht, as administrativisht. Kështu që në tekstin e Bruxellit dhe në aneksin e orit, pika thot që, një pika të thot që duhet respektohet, duhet gjendit një mekanizm për që serbet të vetë menagjohen në nivel lokal. Okay? Por nuk kemi shku dhejtë detajimi i asaj i ati mekanizmi. A e dini pse? Sepse ku ka lindi ideja për asociacionin dhe ku është marë për asysh kërkesa e Serbisë për një gjë të tillë. Veriu i Kosovës ka qenë veriu i zhbandave politike, veriu kriminal me barrikada, me dinar, me tabela të makinave Kosovska Mitrovica, me bandat e Vučićit dhe Trajdojićit që rrinin mbi ur, me ato vazët e luleve që bllokonin Mitrovicën e jugut nga veriu, me gjitha ka qenë serbi. Dhe realiteti aty, ai realitet është ishte lënë të krijohej edhe nga KFOR-i, edhe nga prezenca ndërkombëtare dhe nga pushtetet e një pasnjëshme në Prishtinë. Trazia të 2004-tës e kanë konsoliduar realitet, e patën forcu. Dhe nga 2004, në 2006-ën Ban Ki-moon del me propozimin 6 pikësh në atë kohë për ta krijuar një strukturë për mbrojtjen e serbëve. Por realiteti është kështu, nga 2004 deri sot nuk ekziston, ju jeni media, hulumtoni, nuk ekziston asë një rast i vetëm, kur një shqiptar i Kosovës, civil apo me përfaqësim shtetëror, ja ka dhënë një shuplak një serbi lokal, Mitrovica apo Njuk, Mitrovica në Veri apo Njuk në vendet tjera ku banojnë serbë. Nuk ekziston asë një dëshmi që ka tensionin dhe etnike shqiptaro-serbe mes njerëzve. E vetme dëshmi e tensioneve ka qenë bandat kriminale që organizuan në paramilitar me urdhër dhe me përgatitje nga Serbia dhe që sulmuan Kosovën pra një viti. Aty Kosova e fitoi atë betejë, trimërisht e me stil, dhe ai ka qenë tensioni. Shikoni, ideja asociacionit që ka pranuar Hashim Thaçi në 2013 dhe bashkë me Isa Mustafa në 2015, ka dalë nga realiteti i enklavës serbe në veri, të serbët e enklavizuar në veri dhe të që duhej mbrojtu nga shqiptarët që po i hanin nga jugu, që s'ka qenë asa të revërtit. Tash që realiteti po ndryshon, nevoja iniciale, fillestare për atë asociacion po zbehet, sepse realiteti po ndryshon. Ata serb tash janë RKS me dokumenta, me makina, me gjitha. Ata serb janë në... Po ashtu ishin dhe më përpara, mëse ata policët serb kishin flamurin e Kosovës në krah. Dhe ndërkohë që tashmë s'ke asnjë serb që mban një uniform me flamurin e Kosovës. Jo, kjo s'është e vërtetë, jo. Ka ende serb, ka ende madje shumë serb që mban flamurin e Kosovës në uniforma, vazhdon të ketë serb në policinë e Kosovës, vazhdon të ketë serb në institucionet e Kosovës, lokale dhe nacionale, shumë madje. Dhe strukturat a e pa që Vučići kërkoj rikëthimin, një pranimin e tyre tash në polici dhe në gjyqësi, tash kushtin e ri që nëzoj para një dyjave. Po që do zbatohet a i se e ka me kushtetut, e kanë garantuar atë drejt që serbet duhet jene institucionet e Kosovës, në polici dhe në drejtësi. Po jo me list nga Beogradi. Serbet duhet të ndjek një procedurën që të punësohen dhe kuota janë 11% të jenë serbë. Edhe kryetarët e komunave në veri do kthehen prap serbët se janë në shumicë dhe do votojnë prap serbët pas kur të vinë zgjedhjet. Po mirë, po kur të votojnë serbët, do të thotë që serbët do votojnë me kuadër të Kosovës, po serbët do presin në radhë që të votojnë. Po ka qenë gjithçka ka qenë në skenim, gjithçka ka qenë e para definuar. Ti mendon se serbët e Kosovës nuk do të dirigjohen prap nga Beogradi, si do që tjetë rrethana? Unë mendoj shumë, unë mendoj që serbët e Kosovës, Beogradi
e ka humb tashmë, jo totalisht, por ka fillu ta humb kontrollin mbi serbet e Kosovës, mbi serbet në jug të Kosovës e ka humb çmëti, por serbet e Veriut, ku ka qenë krim dhe drogë dhe kriptomoneda e banditizë masiv, edhe aty, shikoni, aty me ndohet që jetojnë 40.000 serb, 20.000 serb. Unë që kam shku disa atje, serbet lokal, fshatarët që jetojnë, se nuk janë gjithë Mitrovicën e Veriut, serbet e Veriut në Kosovë janë në fshatra. E vërtet, po. Qyteti Mitrovicës Veri ka shumë pak banorë, realisht. Ata janë të shpërndarë. Janë katër komuna, edhe në fshatra, po. Po, kështu që serbet lokal atje, ata në fakt presin që jetojnë thjesht normalisht. Ata i kanë betë në një, kanë retrogradu, kanë betë në varfri, gati ekstreme, familjet normale, serbe që merren me bujqësi, që jetojnë atje normalisht, janë mashtru prej vitesh e vitesh, duke marë roga fiktive nga Beogradi, ma ati denë se Kosova nuk do bëhet kur Kosovë, se Kosova do rikthehet Serbi. Të pakten, i është përmtu atyre se Veriu do rikthehet Serbi. E kupta. Prandaj ata kanë betë ashtu në vitin 95, dhe duke prit Beogradin, u dëshmua që Beogradi dështoj. Kur dështoj sulmi në Banjsk, marrëzisht dhe turpsisht, ata e kuptuan kështu në mënyrë flagrante dhe evidente që nuk kishte gjë nga ëndra dhe premtime të Radojçiçit me bandat e tij, që ishin premtime të Vučićit. Do të thotë, serbet, prandaj serbet u futën në radhë dhe për mbi 10.000 makina aty u regjistruan me tabelat Kosovës, mbi 10.000 serb morën pasaportat Kosovës, mbi 7.000 serb morën patentë shofer të Kosovës. Janë rifut në sistem tashmë, po tha Serbisë u mbyll. Do të thotë, pyetë që më herë çfarë është arrit? Ka rritje të matshme dukshme. Jo vetëm në veri, po edhe në jug. Ja shpresojmë, por këto do t'i vlerësojnë dhe qytetarët me nëntë shkurt. Si ju duk imazhet e shpërndara nga Bashkimi Evropian në takimin që ka zhvilluar Borrell me liderët në New York, ku duken dy foto, në një është Vučić, në një është Vjosa Osmani. Pra nuk ka një foto të përbashkët. Është ajo dy pa dy mëzyjo, që thonë francezët, e Bashkimit Evropian, Në përkëte pak. Që përdorë, që është një, që ka, në fakt, me dy standarde. Me dy standarde. Është dy qasja me dy standarde e BE-s, e cila konsiston atë se duhet t'jesh mirë me A, mirë me B, po kur t'ju largohesh të dyve, je keq me dy.